Mendoj që kalorit janë gabim. Është më mirë të jetohet në mënyrë të shëndetshme, ti hash të gjitha, në quantum sati, thot latini, aq sa duhet, të bësh një aktivitet fizike më shumë se 45 minuta në ditë, të bësh ato 8 orashën... Në mëngjes kryesisht? Nuk ka rëndësi, kur e ke ti kohën. Të bësh ato 8 orashën e gjumit që ti ke, të mbash larg njerëz negativ, të dëgjosh sa më shumë Ti thua më mirë ëmbëlsira se sa negativër. Dhe ato kanë rëndësi. Larg stresit, kuptohet. Dhe të kesh sa më pak... Jo, ne bëjmë tonë, ne do mundohemi që të rrim larg njerëzve negativë, se për ndryshe... Dëri të hajnë njerëzit. Jo, absolutisht jo, në për restorante të gjitha janë të kalkuluara. Shiko, nënat e reja kanë filluar tani kujdesen shumë për fëmijët, edhe kujdesen shumë mirë. Unë i shoh edhe në për restorante kur vinë, nuk i japin gjëra që nuk i bëjnë mirë. Nuk kërcet makarona me... Jo, absolut. Po vaj që gatuat. Tashti, do gatuajmë, pa vajzë do gatuajmë. Qa vaj gatuat? Informacion ka... Shiko, tani në shumicën e restoranteve, po ta them unë, në shumicën e restoranteve, në Tiranë, gatuet vetëm me vaj ulliri. Vaj ulliri, po pse? Vaj ulliri dhe ekstra virgjine. Po mund gatuet me vaj ulliri se kthehet në kancerogen? Jo, gatuet. Absolutisht. Jo, kur digjet. Në fund fare. Kur i në fund. Ore, me qaj skuqni use, edhe skuqni, po me qaj skuqni. Nëse ka vërdis shumë pak, ajo nuk u dojq. Qik vaj palme aty? Jo. Fare? Po me qaj skuqni? Shiko, ato që janë në fërtez, ato kalojnë atje, me vaj palme dhe kështu, kurse gjithë pjesa tjetër është... Sot lufta me obezitet është me vajrat vegetal. Nuk është as me dhjamin, nuk është as me gjalpi, nuk është as me sheqerin. Janë me vajrat vegetal, është lufta kryesore. Që kemi ne në sot, pak në protokollet. Restorantet që përdorin fërtez shumë janë, ose bizneset përgjithësi, që merren me... O tiku, patatet për shembull, se të gjithë fëmijët, sidomos në këto festat e fundvitit, nuk kanë asgjë, vetëm patate. Jo, po të shkosh në restorantet e mira, në menu nuk ke patatet skuqura. Po pse qa ka? Ka patate furre? Vetëm patate furre. Ose të zjera? Restorantet e mira, restorantet e tjera i kam gjitha patatet të skuqura. Nuk të tullin këmbët kalamaj kuptikën? Jo fast food. Restorantet përdorin patatet skuqura. Nuk flasë për restorantet më të mira, ku shkon elita. Po në këtu jemi dhe i shikojmë. Nuk ka vite... Se me të fari skuqën është në ndërgjegjen e tyre. është mirë të pakën me vaj ministri ose kështu, se është shumë e rëndësishme. Se vaj palmës, për shembull, është shumë i dëmshëm. Nuk është vetëm të vaj palmës. Sidomos kur digjet, sa herë përdoret. Ajo është kryesorja. Sa herë përdoret. Ai vaj që digjet 3 herë është 100% ka. Kush problemin? Po sikur t'ja futesh me vrap. Është kryesorja. Pra më Nuk e di era del do. Ka filluar AKU-ja tani në këto kontrollet, se më duket se edhe AKU-i sikur AKU-ja është gjithmonë kontroll njerë, mos mendoni se flen. Po ekziston njerë? Po ekziston, i kontrollon të gjitha. Na gëzove. Edhe po. Janë gjithmonë brenda standarde, brenda gjithë shkaje. Edhe do vit, 2026 atë revolucion. Do bëtë revolucion 2026. Ti po e thua me shaka, më duket. Unë dhe mos e mbyll fare. Ka filluar. Se këtë revolucioni kam ja 10 vjet që dëgjoj, këtë revolucion mos bën asnjëherë. Jo, është në mendje. Ka filluar edhe kontrolli se çfarë hyn. Do të thotë tiku, dëgjoj, ka një vërshim të njerëzve drejt restoranteve. Nga ato që hyn në Shqipëri. Drejt restoranteve që ne trajtojmë gati çdo vit këtë temë sepse është shqetësuese. Për shembull, ke disa oferta ushqimi natën e fundvitit që shkojnë 55.000 lek, 100.000 lek, 150.000 lek, papije, dhe ti të kuptosh dhe vëthën qa po ha aty brënda. Po me qa gatuajnë, fix. Qa po ha aty brënda. A ka ndonjë restorant që nuk duat e përmendi me emrin, që ndoshta i ruan këto kritere, se yjet Michelin në Shqipëri është akoma një koncept shumë i largët. Po, do me thënë, që ta justifikoj buxheti, atë që po ha, e kupton, atë që po paguan ta... Se ku shkon një shtetit ti e di që çmimi e justifikon. Mira, se restorantet e mira flasime, që kanë një... Kanë vite, që kujdesen për të, vazhdojnë që t'i kenë këto. Tani i kanë standarde, po ta garantoj unë. Si, vazhdojnë që t'ngrejnë çmimin apo cilësinë? Vazhdojnë që t'ngrejnë cilësinë. Të ngrejnë të kujdesen për produktin, shikoj, kryesorja është që ti t'kujdesesh për produktin që hyn brenda restorant. O ti ku është shumë e rëndësishme, ndonjëherë ke disa kioska që janë disa rrëzgja që nuk të shkon mendja fare dhe kanë bëjnë një gatim fantastik aty brenda. Një mish që bëjnë një gatim fantastik. Shkon në për disa restorante
që nuk hahet fare, nuk futet në gojë fare. Kjo është shumë e vërtetë. Tash e gjithë puna e gastronomisë është tek produkti që do hyjë brenda. Ne këto momente, këtë ja u garantoj unë. Po? Se ne presim me qindra dhe mira turista në vit. Dhe ç'a ndodh? Me njerë, sa po ata bjen kontakt me ushqimin tonë, ata e kuptojnë që këtu ka cilësi. Po. Në qofë se ka një... Janë gjërat më të mirë, janë akoma shije. Një sekundë, në qofë se ka një deg që ne konkurojmë denjësisht me komunitetin evropian, është industria e gastronomisë. Po pra, po qa, se ne nuk është se e përdorim nga shumë mishin tonë. Këtu mishi vjen nga Argentina, vjen nga Brazili. Nuk vjen vetëm nga Brazili. Mishi, ti e di si shkarkohet mishi në Port të Durrësit, në piskë të vapës, vjen i ngrirë, shkarkohet rrit 2 ditë atje, shkrin, dhe kur shkrin mishi, ti e kupton shumë mirë, ja ta shpjegojnë edhe të gjithë panelistët që ke këtu, po u shkri mishi nuk hahet më, futet ngrihet, e kupton? Që këtu i gjithë kë mishi porti që ka ardhë në shqipëri, dhe të qëndruar në frigorifere humbet vlerën. Po pra po. Vetëm që humbet vlerën, pa i në një temperaturë. Po ti ku po ti tani po më thua mua që gjithë restorantet përdorin mish shqiptar? Nasim lërë. Ke Brazili, ke Argentine, që nuk ka mundësi. Gjen një moment që është e pa mundur. Shiko, konsumi po u rrit konsumi, po të ketë shumë, ti nuk ke mundësi më që të përballosh. Se s'ke gjë. Po pra, dhe mishi vjen nga vjen. Vjen nga jashtë. Vjen nga jashtë, po. Brazili kryesisht. Shiko, janë gjithë to mishat e huaj. Po pulat nga vjen, nga Kina nga vjen. Brazili është mësuesi i parë. Nëse thotë zotëria që po e përdorin mishin shqiptar, atëhere, ku e gjejnë? Sepse ne unë po vuaj për gjetur pak mish shqiptar. Nese do t'japun adresa të shkosh të marrësh mish shqiptar vetëm. Mish shqiptar bulgar. Një rast, ky është një rast. Edhe tradita e rritjes shqiptare ka ndryshuar. Restorantet që ti të lejnë me 20 euro nga tavolina dhe ta marrin 13.000 lekë. Jo, nuk ndodh, aty nuk ndodh. Pulat i ushqen me... Nuk taktën me sa kam parë unë. Kërë po pulat s'ka pula fare këtë vit. Nejse, pulat i ushqen me mish peshku. Po gjete në i puldeti se s'ka më. Edhe baldushku. Po, s'ka më ore. Ande nga Berati, kishte vetëm gjela. Qa ka ndodh tani? Kanë ngort pulat gjelat apo gjelat pulat? Ka një fshatrat janë... Ku ka një pulat ore? Pulat e ndetit ku ka një. Dhe pula ka sa dush. Po. E di ku dallohet problematika e restoranteve shqiptare, dhe këtë e them edhe për eksperiencë, po ta mendojmë gjithë e kemi prejkë. Po. Nëse në të njëjtin restorant ne shkojmë në një periudhë para festave, ku njerëzit janë me numër, nuk janë në tepritës, janë me numër, patjetër që ai restorant ka tendencën që ta mbajë në një element cilësor ushqimin që të vë përpara. Çdo lloj pjatanës që të vë, ta vë të një lloj cilësie, mund të jetë mish shqiptar, po edhe mish importuar, por i kontrolluar nga vetë pronarët e kështu me radhë. Apo nga veterinerët që kanë, sepse kryesisht bujtinat apo çfarë janë fermat kanë veterinerët e tyre. Në momentin që ne afrohemi pragut të festës, jo më larg se dje, isha ke njëjtë restorant, të ndryshon totalisht cilësia e saj që kemi. Po pra, vjen një mish që nuk ka. Atëherë do të thotë që